Thot nuk e kemi dërguar. Asnjë të dërguar, pra pejgamber, vetë se i ka fol popullit tim me gjuhën e vet. Li ju bejin e lehum, që t'ja sqaroj atyre të vërtetën e madhe të sundjusit suprem të universit. Ky ajet i don minimumi 10 hutbe për t'u sqaru. Vetëm ky ajet. Duket i thjesht, nuk është aq i thjesht. Tu ka shumë për të folur. Po ne nga 10 hutbe do ta kthejmë vetëm në pjesën e parë të hutbes. Shkurt. Ka thonë, nuk e dërgojmë një pejgamber vetë sa i duhet tjetë për i poplit dhe të di gjuën dhe t'ja sjaroj me gjuën e vetë, jo me gjuë tjetër. Poplit vetë po qartë, bukur, këndshëm, me prioritet, nga aja deri këzhëja, fenët madhit Zot. Tari që ndodhë? Pse thash është temë shumë shumë e gjerë, ndodhë cek pak. Li ju bejin e lehum, ky i dërguar, duhet t'ja sjaroj njerëzve. Që ndodhë kur sjarohet? Njerëzit, kur vjen një pejgamber, ka tre lloj njerëzit që tokë s'ka të katërt. Grupi parë janë ato që e pranojnë. Lumë për ato. Lumë për ato dhe lumë për Zotin që pranojnë ato. Sa i mirë është ai. Kjo është grupi parë, i bekuar. Ka i grup dytë, kundërshtar. Por këto nuk gjikohen për dy javë, as për një muj, as për një vit. Donë kohën e vetë, pejgamberi. Muhammed a.s. i foli poplit vetë. Vite e vite, 23 vjetë ishte midis tyre. Se do ko, sepse njeriu që akoma së është informu me islamin, ka 1.001.000 pare gjykime. Ka shumë gjëra që a i si kupton, së është rritur në tradit tjetër, në kuptim tjetër, me zotra të rejshëm. Familia për parë ndoshta ka qenë largë islamit, largë kuptimit. Pra është një botë vete, li ju bejin e lehum do kohën e vetë. Pra ne musë ju mërzit, qoftë me prindrit, qoftë në fisin tëndë, qoftë në shkollë, qoftë në punë, dikush që kundërshton, mos u grind më atë. Por bëje si pejgamberi alayhiselam, i cili i justifikonte se ndoshta do të vinte ata do e kuptojnë. Pastaj leja Zotit gjithësisë në dorë. Ai e din pastaj zemrën dhe i udhëzon kur e meritojnë dhe i dënon kur ato janë kundërshtar të rrept. Po grupi i tretë që po na shfaqet nga ky ajet, ka dhe grup tretë. Pra i pjesë pranun, inshallah i madhi Zot ja borris xhenetin. I grup tjetër e kundërshtojnë mas i Zoti derdhi dhe i mbuloj ato me të mirat e veta. Këto me drejtsinë e Zotit meritojnë dënim. Po është i grup tjetër i madhë është këshumë. Atyre që si është që ato s'kan kuptu në jërë çfarë është islami, apo s'kan kuptu për para kur ishte Musaj, apo Isaj, apo Ibrahimi a.s. e me radhë. Ky është i grup që gjithë ahlusun një tjo el-gjemaa, pra gjithë ulemat e mdhej të Kur'anit dhe të traditës profetike kanë thonë, ky grup është në dorën e Zotit. Ditë në gjykimit, a i do meret me të. Ibni Këthirin, tefsirë dhe veta, për shumë ka thonë që këto, këj grup sprovohet në ditë kur dali për para Zotit. Se këto, grupi tretë që po vlasim do justifikohen, o Zotit madhë do thonë, nuk e kemi kuptu, nuk në është qjaru, apo hasha lillah, ho gjallarët, djetarët, gjemati në të kohë ka qenë, a që një randë, sa si a ka shpjegu mirë poplit vetë. Dhe do majnë përgjësi, o gjallarët, gjemati, intelektualet musliman, që se kanë shpjegu islam në duhur, dhe ndoshta të justifikoj Allahu ato. Po kjo unë po ka vetëm këte, kjo sështë asa jeti plot, po i ka shumë ajete që e vërtetojmë të që, o ma kuna muadhibi në hatta në bërëthë rësula, asë një se dënoj thot pa i dërgu pejgamber. Në Kuram, Sure Isra. Pra, kështë kjo që po thejmë në Sure Ibrahim, e para ishte, pra ndaj thash do hudbe masudë, kjo është tem shumë e veçantë. Kjo është temë që ti sot e merë esencën e kësaj. Ka shumë njerëz që si ka shku për islam i bukur dhe i pasër dhe i mrekullueshëm. Apo hasha lila i ka shku si terror, si e keqe, si ignorancë, si padituri. A i ka llogari tjetër që i madhi Zot si mas informacionit që ka pas dhe si mas diturisë që ka pas në raport me islamin. Apo si pas shtrembrimit që i ka shku ati. Është punë tjetër. Lejse le kemi në emri shej, ka thonë në i ras pejgamberit tonë. Nuk është çështje, ty këtë çështje s'për këtë fare me njerëzit e mi, e di unë atë. I madhi Zoti ka parasysh njerëzit e vet. Kjo është pjesa e parë, pjesa e dytë është që duhet më i fol njerëzve me gjuhën, pra ai që i fol do t'i foli me gjuhën e vet. Ne i themi në gjuhën popullore, me gjuhën e nënës. Kur ti flasish, isha amanetit të madh kemi. Ça thot Zoti mas pak? Thot kujto popullin. Popujt e mëparshëm thot popullin e Nuhut. Popullin e Themutit,
poplin e Adit. Dhe shumë popuj që erdhen mas tyre që nuk i din askush përveç Allahut madhnushëm. Janë brenda dijes atij, po njerëzimi nuk i ka mbajt si kronologji historike. I madhi sot grimsa nuk i ka shpëtu, i ka regjistru dhe do jenë prezent ditën e gjykimit. Atyre thot i folën pejgamberët, çdo populli, i folën pejgamberët e vet. A i di çfarë i than përgjigjen? Tha neve në këtë që na thrisni ju jemi në dyshim madh. Dhe ne që këte që po na shpjegoni ju jemi të hutuar plotësisht. Çfarë i kanë thonë? Ty të kara rasti me dikën për i tyre të flasësh po. Nuk të kuptoj, kusho se na mërzite, nuk dua të dëgjoj, nuk e kuptoj këte që po thua, nuk besoj që ka zot, kam pas një përgjigje gjithë, dhe aja, prioritetet që po thoja. A di që i kanë thonë, i mrekulli që e shpjegon Kurani, o kallet rusullu e fillahi shekku fatiri se ma vatil ard. Tha ju, keni dyshime ku, ke shpikë si i qeve dhe i tokës? Ju kanë drejtu gjithë pejgamberet e kanë fillu kështu thirjen islame, thirjen në emrin e të madhit Zot. E fillah, në Zot, keni dyshim, fatiri se ma vatil ard. A i nuk i krijoj, a i shpikë u qejtë dhe tokën? Me i kriju është i gradë më e vogël. Me i shpikë është që i ke kriju, po s'ke pas shëmbull për para. I ke shpikë ato, i ke kriju, i ke përsos, i ke ndërtu dhe e ke bo njëri unë të parin. Kjo është, kjo vjen mas shpikjes. Fatir nuk është khalik, khalik është krijus, kurse fatir është me e shpikë, nuk ke pas shëmbull tjetër. Ti e ke fillu i pari, i madhi i Zot, s'ka pas nevoj me e pa. E ka shpikë universin, e ka kriju, e ka përsos, e ka rëndit, e ka precizuar atë. Mahnit është nga gjitha anët, që nga fëmija që krijohet në barkun e nënës, deri ke galaktikat dhe yjet e mdhaja që po mahnisin shkencëtarët çdo ditë që kalon.